A duhet Arti të mbrojë politikën apo të jetë një zë kritik i saj? Përfshirja kryeministrit Rama në filmin më të fundit e Ermal Mamaçit, I Love Tropoja, në rolin e dajës së personazhit kryesor, vjen i parë në këndvështrime të ndryshme. Analisti Agron Gjek Markaj, duke u ndalur në ndikimin që sjell tek publiku shqiptar, figura e kryeministrit në filmin komedi, thotë se një producent nuk duhet i bëj marketing politikanëve. Është pak e trishtë që këtë mundësi ja japin artistët shqiptar dhe artistët tjerë, siç është rasti i Mamaçit, që i shërbejnë për makiazh ose për marketing. Gjek Markaj shpreh se artistët nuk duhet i shërbejnë sistemeve politike, por duhet të jenë zëri kritik për të sjellë ndryshimin në shoqëri. Që në kohën e Aristofanit e këndej, arti ka shërbyer si pol kritik ndaj çdo pushteti, ndaj çdo qeverie. Kryeministri ka zgjetur mundësinë që edhe nëpërmjet kinemas të dalë diku përpara shqiptarëve, që të fitojë simpatinë e tyre, meqense ka humbur besimin. E theksoj që simpatia dhe besimi nuk janë e njëjta gjë. Gjek Markaj komentoi batutën e kryeministrit Rama në film duke e konsideruar banalitet. Batuta në cilën Rama qaset është batut vulgu, është batut në nivele banaliteti. Po tjetër mendim dan analisti Lorenz Vangeli, i cili e cilëson protagonizmin e kryeministrit Rama si një operacion marketingu të suksesshëm. Fakti që po diskutohet kaq shumë, fakti që për të, për grimasat, për mënyrën se çfarë foli, për ato pak çaste që ai është në film, flitet shumë më tepër se për gjithçka tjetër, atë që ndodh sot në Tiranë do thotë se ky është një operacion i suksesshëm. Vangeli pohon se ka qenë zgjedhja e kryeministrit të vinte tek publiku me një rol të tillë. Rama ka bërë një zgjedhje për të luajtur siç ka bërë gjatë gjithë jetës së tij. Ai luan në jetë, shkruan rolet e të tjerëve, kësaj radhe vendosi të jetë në një rol, por ai zbret me helikopter. Në ambientin ku do të zhvilloj, Dasma është një lloj si në ato tragjeditë e vjetra greke kur Zoti zbriste nga qielli. Rama në fakt shuaj përfituron edhe vetë Zotin. Me fytyrën e tij, me portretin e tij dhe me parukën e rolit të tij. Kundër zërave kritik për batutën në film, Vangeli kujton se kryeministri njihet për batuta më të forta se kjo. Ka pasur edhe batuta të tjera shumë më të rënda, ka të bëjë me një fjalim të tij goxha nervoz kur e akuzonin për korrupsion dhe i tha që s'ka birë nënë e të tjera që të kërkoj që të gjej një lek të huaj në xhepat e tij. Nuk ka as në Tiranë as në Shqipëri, as ti burr nënë, as ti pirë që të vi dhe më kërkoj mua në xhep lekët e vet.